Është absolutisht lagja që nuk është vënë dorë totalisht prej shumë vitesh dhe ka një problematikë komplekse. Por sot kemi fillu punën drejt për drejt në radhë të parë me kanalizimet. Problemi i ujrave, i shirave, i përmbytjeve që ndodh gjithë lagjen është evident, të gjitha kanalet janë të bllokuara. Sot ndërmarrja Aksioni është përbashkët me ndërmarrjen e ujësjellësave, me ndërmarrjen e bashkisë dhe me komunitetin, të cilët janë gatshëm të bashkëpunojnë. Dhe sot ka filluar një aksion për pastrimin e gjithë kanaleve të ujrave të bardha dhe njëkohësisht sistemimimin e disa kanaleve të ujrave të zeza. Është një problem tjetër që kemi këtu me hapësirat publike, është evidente sapo hyn në Shkodër, krahun e djathtë, e gjithë kjo zonë e cila ka nevojë absolute për një rregullim, prapë me ndërmarrjen e bashkisë dhe me bashkëpunimin edhe të komunitetit do ta rregullojmë hapësirën, do ta sistemojmë. Kështu që besoj që po kështu për ndriçimin kemi nevojë për ndërhyrje në disa pike ndryshimi, është krejtësisht e errët zona. Janë disa ndërhyrje bazike të nevojshme që përfaqësuesi i komunitetit ky drejti dhe ato na e paraqitën, edhe mendoj që është një punë e mirë që të kemi filluar që sot që ta bëjmë. Të faleminderit për jush, për bashkisë Shkodrës, se s'ka falimu për kush deri sot. Sila kena kënë të mytën krejt deri tash. Tash inshallah, qysh të sot, filloj puna, kena kënaqur shumë.